Dëshiroj mirë se ardhe njerë gjithë juve cilët keni filluar tani shoqërimin me programin tonë të mëngjesit. Do të flasim tani për banorët e fshatit Vneshtat, Vushtris, konkretisht ata të lagjes Boletini, të cilët ankohen në mungesë të rrugës për rreth 45 familje, si dhe mungesë të ujit të pishëm. E ndjekim storin edhe njerë dhe më pas realizojmë një bisedë telefonike me zëdhënësin e komunës së Vushtris. Kjo është rruga 650 metrëshe e lagjes Boletini të fshatit Vneshta në komunën e Vushtris. Në këtë lagje jetojnë rreth 45 familje. Rruga shtetë e dëmtuar, bile nga balta thonë banorët se shpesh mbetën të blokuar, gjendje më e keqe paraqitet për fëmijët që këtë rrugë e përdorin për në shkollë. Na jena metë në lëshë si pësheni këtë gjendje, kanalizim në këna edhiz vetë për këtuhet, komunën a kanë imun me dë gjypa, kena me të lështë, mi jesë më i shuën shkullë. Kjo është e gjatë 650 metra, mesin kërët, mesin thëmija, në zonë që tunë ka shuën lështë, me qizme, plastikës shuën me qizme këtë plenë, në komunin a konë, së është të në në mbu kur gjithë, që këna në planë, edhe dimë një të dhe verë, si të bjenë një shi, kjo është më njëse zezë, do të me mbasë qizmet. Për që të kushtë që kemë thëmija tunë, s'kanë kushtë të me shku në shkullë, jesën në për lështë. Shumë keqë për qëtë rrugë, jena dikon 15 shtepi. Mu më dohet për gjdo dit, një para dite me shumë shkollë një djallë, një mas dite për gjdo dit me janë në këtë lëqë. Êshtë shumë problematikë, qëta është verës e problematikë, po dimnit më s'flasu me që. Êshtë e gjatë dikon 650 metra. Shumë keqë përshin edhe vetë qështë është. Kam së mund është me dalë, jo me veturë. Këna bo ankesë, i kam krejtë atu ankesa që këna bo, po s'ka kur që. Po thujnë, s'ka bu gjithë për këtë vetë, tjetërin vetë, që është. Dimnit mu zvetë heqë, së mund është me dalë kam. Veq arafë që është. Qysh po shqie që arë se kam bo uëllë, të dalë me kjere. Në këtë vend mungon edhe ujësielci, ndërsa puset nuk kanë fuqit i përmbushin kërkesat për ujtë pishëm. Banorët tregojnë se ujësielci erdhi deri në afërsi, ndërsa nga këta banorë u kërkua që të participojnë. Banorët thonë se blenë një sasi të gypave, por nuk patën mjete më shumë dhe puna mbeti e pambaruar. E këna morë ujtë petjet, e këna morë sevët, e këna ble, e këna është i kanalizim në tonë mahalës, në për mahalë jena hi, në lidhë dhe shtë ujtë, do me thonë ujësielcin e këna lidhë, po ujtë për në vjenë. Për 3-400 metra mu është typja nuk po më mërinë këtu, më arë që kujësielës e është në gjithën. Pej bonarët, bonarët shumë që s'po ka, s'për nevojët familjarë këtu s'po ka, typja gjithë në trani e mbalë. Me bajtu me pipo do të me shku më kështë jetë, 3-400 metra larkë, me këllisa, shoqja, vetë, jëtë, mija, jëtë i kërë balla, po jesë me në përara të ujë, tash në marë ujë. S'po dim që me bajtë, jem gjithë në trani balë balaj. Bënare shtirët verës valaj, si pasha zotën, veç si vjetë, elhamdullat për Allah, që qërë alilut në Allah, si rashi, e metën pak ma mirë, jena pak ma furnizu ma mirë. A vjetës këna pasas me pjes, me lateshën ta, që të marrë në përkëshi uj. Hjekëm për uj, kena, do kena, bënare dës kena, po sa për me lateshën e këtu, përdurëm një një tjetërin. A mo për uj të pjesë, nuk kena edhe këna pru gybin, për atje dhe që të është jethat gypi. Tashmani në skena me investime të unë, në me investu, jena konë komune, këmë bo një kërkes, më kanë këthyje si skena, skena fund, tani jena shku, më kanë thonë shku në isjelës, jema shku në isjelës, a ju isjelës të më tha, pregadit në jëtë, cilë në kanalën, blenit të cedhen, që atër dhina ju lidhëm, në javqojmë për në tërët, edhe ka 147 euro, do të mi posë qdo shpi për mu lidhë. Na tybe si kena asë 147 euro, asë kena bëqil kanalizimin, asë me bliceve, na co kena posë me bliceve, në kena bliceve diri qëtu, të qëki bandiri qëtu, 40 shpi ditë sotet me vetë pa ujë shkujna, që atje pusht funda soldet atje, një 3-400 metra shkujna, dikosh në jabë dy konta se thëtë unë për paguj ujë. Rreth këtyre problemeve në fshatin Vneshta, realizojmë tani një bisedë telefonike me zëdhënësin e komunës së Vushtris, Shemseddin Pretenin. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Ju përshëndesim fillimisht. Përshëndetje gjithashtu për ju dhe stafin e juaj realizuesi dhe
qytetore që gjendën. Faleminderit shumë. Nëse mund flasim pak rreth këtyre problemeve me infrastrukturë që i kanë banorët e lagjes në Boletini, duke filluar nga mungesa e rrugës e cila ishte e tëra me baltë. Para se të bisedojmë për këtë shqetësim të banorëve të lagjes Boletini, duhet të theksoj që komuna e Vështres i ka kushtuar një rëndësi të posaçme zhvillimit të infrastrukturës në gjithë komunën. Në këtë drejtim duhet të përmendoj se që nga viti 2008 deri më tash janë shtruar mbi 370 km rrugë me asfalt dhe kubze. Një rëndësi e veçantë i është kushtuar dhe infrastrukturës rrugore lokale në komunë, që ka do të thotë në pjesë të ndryshme të qytetit. Fatkeqësisht kjo lagje për të cilën bëhet fjalë në storin e juaj nuk është përfshirë në projektet e komunës së Vështres, për shkak se edhe lagja ashtu si është e ndërtuar jashtë e planit urban. Mm-hmm. Po, në fakt banorët që jetojnë, disa prej tyre ka 5 vite, 6 vite dhe më gjatë që jetojnë. Si është e mundur sepse ishte urbanizuar bukur shumë dhe të ndërtohet një lagje tërë në fakt të më spengohen, e në anën tjetër nuk kanë kurfar infrastrukture? Unë e dëgjohet me vëmendje shqetësimet e banorëve në storin e ujë, por mund të them se të shqetësime ata janë më shumë të interesuar që të ngrisen në për media. Kam pasur të dëgjoj një histori edhe në një medium tjetër, të cilin nuk dua t'ja përmendë emrin, se sa të kontaktojnë me organet komunale, do thot me institucionet komunale. Pse po e thënë këto? Mund të them se në debatin që kryetari i komunës së Vështres, Bajram Muljaku, ka organizuar me qytetarë me datën 21 qershor të këtij viti, asnjë nga banorët e këtij lokaliteti nuk ka marrë pjesë ose së paku nuk është prononcuar për problemet të cilat po i theksojnë aty. Kur e them këtë fakt, më mbështetem në një proces verbal të cilin e kam para vetes, ku nuk bëron asë një kërkesë e këtyre qytetarëve që kanë të bëjnë me probleme që ata i theksojnë në storin e juaj. Dëgjova që ata pas kanë drejtuar kërkesa për zgjedhjen e këtij problemi, por unë nuk hasa në asnjë kërkesë të tyre në drejtorinë e shërbimeve publike apo edhe në drejtorinë e urbanizmit. Nuk i dim, banorët e përmendin disa herë që kanë pas ankesa do të thotë në komunë, anën tjetër e përmendin se komuna u ka ndihmuar në sjelljen e gypave për të kyçur në rrjetin e kanalizimit, por jo për rregullimin e rrugës dhe të ujësjellësit. Është vërtet se banorët janë furnizuar me gypa nga komuna për shtrinë e kanalizimit, kurse tash më duhet të theksoj se komuna e Vështres ka në bashkëpunim me qeverinë e Luksemburgut, nga ka fituar një donacion për shtrejdhen komplet të ujësjellësit në komunën e Vështres, që si shdijet në kemi ende vendbanime të cilat, po, në të cilat nuk është shtëri rrjeti ujësjellësit, sigurisht në kuadrë të këti projekti do të përfshihet edhe kjo lagje. Po, me gjithatë të mos ju marim edhe shumë ko, a do të merën edhe me këtë rast, a do të rishikoni qështjen e rrugës e cila vërtet ishte shumë e dëmtuar në këtë vend? Rruga është vërtet e dëmtuar edhe është një shqetësim për të gjithë një këtu në komunë edhe natyrisht edhe për kryetarin e komunës, mirë po, vërtet e bugjeti nuk ka mundësi më të për të bëjmë, se sa qka është dhe në realizime si për të projekte dhe për të vetë, kur që për planifikimi i bugjetit për vitin e ardhshëm nuk është planifikuar dhe shpesojmë se do të këtë diçka. Për shërtojt edhe kjo rrugë ndoshta për projektet? Nuk preferoj banorët i kësa legje që të marim pjesë aktivisht në debate që organizohë komuna dhe pa tjetër që ankesat e tyre të adresojnë në organet kompetente. Besojmë që ju kanë dëgjuar edhe banorët e Asajoane, të cilët ndoshta do t'jenë edhe më të vëmendshëm dhe t'i adresojnë në vendin e duhur kërkesat dhe ankesat e tyre. Në fakt se komuna e Vështres sa i përket ujit të pishëm me siç dihet në vitet të tëra ka pas problem, por fatbasisht si vjet është përruar fabrikën e ujit, në që se edhe sot e kësa dite kemi të lashen në furnizim të regull, por shpesohet se
furnizimi me ujë do të mbrenda 2-3 vjetë do kompletohet në gjithë komunën. Po, zoti Preteli, dim se ka edhe probleme të tjera si në çdo komunë, edhe komuna e Vushtrisë sigurisht e ka vlugun e punës në këto ditë të ngrohta. Nëse keni ndonjë projekt që dëshironi ta përmendni që jeni duke realizuar në këtë sezon? Po janë disa projekte në shtrimin e në asfaltimin e disa rrugëve lokale në komunë edhe që kanë të bëjnë me disa fshatë, mund të them që nga gjerë vendbanime sa i ka komuna e Vushtrisë drejtash kanë mbetur vetëm 2 vendbanime dhe po rrugët nuk janë asfaltuar, po punohet në këtë drejtim, kështu që do të kompletohet brenda disa viteve komplet infrastruktura rrugore në komunën e Vushtrisë. Janë bërë investime, me të vërtetë investime të mëdha. Faleminderit atëherë për informacionet që na keni dhënë. Urojmë që të kaloni një ditë të mirë dhe të keni punë të mbarë. Faleminderit gjithashtu edhe ju.